Allahu të fillojmë prej ti ndihmë, falë udhëzim kërkojmë, për shëndetet lëvdata të dërguarit të fundit Muhamedit alayhis salam, ja dërgojmë familjes së tij, shokëve të ti, tij dhe të gjithatyre që ecin rrugës së tij deri në ditën e fundit. Të nderuar dhe shumë të respektuar shikues të emisionit ton, sonte jemi me një temë të rëndësishme e cila shpresoj se do t'i kontriboj lidhjes bashkëtorore, do ta forcoj atë dhe do të bëhet shkaktar që çdo rrezik që i ka nëse të kësaj lidhje ta evitoj ose spaku ta zbej. Bëhet fjalë për punësimin e femrës së martuar. në përgjithësi femra nuk është e kërkuar me llogari të punës. Kjo dihet, rregulli i përgjithshëm. Mirë por në anën tjetër femra a mundot me dhon kontribut në shoqëri gjithsesi mundot me dhon. Madje në shumë raste kontributi i saj është i pazavendësueshëm. Do të thotë kot sillim me dhjetra meshkuj ose ndoshta edhe me qindra meshkuj në vendin e një femre, por nuk mund ta kryejn punën e saj. Sepse sa Allahu se si cilën gjeni e ka kryuar për disa punë të caktuara. Po fillimisht, Thejmi se puna në Islam, ose të punuarit në Islam, është porosi e Allahu të lartësuar. është porosi edhe e a. dhe e pejgamberit a.s. Ma djejë i dërgore Allahu të nëziste shumë që njerëzit të mos të regohen dëmbejla, të mos të regohen të pafuqishëm. Mirë po pa të punojnë. Zepse kështu të është e pejgamberit a.s. shogët e ti, m, mësë mirë i prejuve është ushqyra e i cili ushqyjet me dorën e ti. Të honë punën e vetë jo me punën e tjetrit, ndërsa na e sjell si një shembull interesant, to ndërsa Davudi alayhis salam ishte ai që ushtej me dorën e tij. Mbreti Davudi pejgamberi qëpar, qëpar Allahot, i Allahut, çfarë misioni kishte? Çfarë me çfarë ishte i ngarkuar prej Allahut që ti udhëheqte popullin ben Israel pas Musait alayhis salatu wasalam. Me të gjitha këto obligime, me të gjitha këto detyra, me të gjitha këta angazhime, prap angazhohej për fitimin e e ushqimit edhe e shëmbathjes që të ushqehet vetë edhe të veshëmbathet vetë edhe të sigurojë vetë banim vetë për i dyrës të ti, Allahu ja mësoj e zejen e regullimit të prazmoreve dhe këmishave të hekurta, të, të, të cilat i punon të vetë Davudi a.s. i shiste dhe ushqehi me e të. E për jambere a.s. të samë qyshë në start për në i bëmë me dije neve që e, muslimani duhet të punoj, duhet të jetë i zëllshëm, të jetë i vyshëm, dhe së paku për vetën e ti të punoj dhe për ata të, të cëllët, ka përgjithsin dhe i tyre. Mirë po normal që kjo punë duhet jetë halal. Duhet jetë brenda kufive të lejuarës dhe nuk arsëton në asë një mënyrë kjo porosije fetare, porosija Allah dhe për janë berit Alehi Salatësan, që të dikush të futët në punë haram, ose në fitim haram, sepse puna mundët me qenë halal, e lejuar, mirë po fitimi mund dhe me qenë haram. Fitimi cili e, ndosha ka mashtrime, ka trafti, ka e, ka loj të bijozit, ka kamot të ta, edhe pse puna mund tjetë halal, mirë po fitimi pas të i botë haram, ose të mos jetë pun, po, komplet puna si punë haram. <clears throat> pra ta për janë bërë alehi salatu salam, thot, kajrukum, amfaukum linnas, mëj miri për jush, është ai cili i cili më shumë ti u bën dobi njerëzve. Edhe nuk ka dyshim që dobia është edhe përmes pasurisë, edhe përmes parës. E qysh ka mundësi me ndihmu di kujt financiarisht kur skemi për vete. E që i bie se besimtari i cili punon, është i zellshëm dhe fiton, ai përveç që shpenzon për vete është në gjendje me ndihmu edhe tjetrit. Edhe me hyj në këtë përshkrim të pejgamberit alayhi salatu wasalam në përshkrimin e njerëzve më të mirë. Pastaj të gjitha ato porositë për Allahut të lartësuar dhe prej ambientit alayhi salatu wasalam që të japim lëmosha, të japim sadaka dhe shpërblimi i madh i lëmoshës. ë janë të paralizuar me këtu nëse besimtari nuk kosh ka çka Është e vërtetë që janë disa sadaka tjera, për shembull buzëqeshja në fytyrën e njerëzve, fjala e mirë, këshilla e mirë, ë gjitha këto janë sadaka. Mirë po, është edhe një lloj i sadakas përmes pasurisë edhe paros e cila është e, sadak me shumë peshë dhe shpërblehet shumë për ta. Qysh ka mundsi besimtari besimtar i me bë me realizu kët nëse s'ka, nëse s'punon, nëse s'fiton? Pastaj pejgamberi alayhi salatu sallam gjithashtu na tha, dora e lartë është më e mirë se dora e poshtme. Domthon dora e lartë është dora që jep, ndërsa dora e poshtme është dora që merr ose që lyp. Ose që kërkon. <clears throat> Pastaj edhe më qartë se kjo i dërguar Allahu thotë dikush për juve ose se cili për ju e më mirë është me e marë një litarë, me shku në malë, me e bo një barë drunve, edhe me e shqitë, me hangër për i edhe me fitu për i sajë, më mirë për të është sësa me e shtëri dërën edhe me ju kërku njerëzve. Në të kushe në në qëmonë, edhe e, e largonë, e përzenë, si në të kushe jepë. më në herë japin, herë si japin. Të thotë të mësme e prunë vejtë në këtë pozitë. Gjitha këto, gjitha këto porosi, po dhe porosi e Allahutë, ku thot wa kulli amalu fa sayara Allahu amalakum thuaj besimtarve let punojn këtu të punojn është për çellëm adhurimi dhe në shtrimin ndaj Allahut mirë po çdo punë e mirë futet këtu edhe puna e mirë punë që i bëjmë na për të fituar dhe për të jetuar me të e që është punë e mirë dhe është halal edhe është e ndershme edhe ajo hin këtu e gjitha këtu porosi të Allahut të lartësuar po dhe pejgamberit alayhi salatu wasalam na bëjnë me dije një element shumë të ajo se besimtari duhet me punë duhet me gjallënu në mënyrë që për të jetuar ai dhe për të qenë në gjendje që të kujdeset financiarisht edhe për njerëzit të, të cilët Allahu ja ka lënë në përgjithësi. Mirë, kur them kur e themi kët, e kemi për qëllim edhe moshkullin edhe femrën. Duhet të punojë edhe moshkulli edhe femra. E, sepse të dytë duhet të jetojnë, të dytë duhet të ushqehen. Edhe pse, femra nuk është ngarkuar me shumë përgjësi, si kurse do të shpjegojmë në vazhdem të emisionit. Mirë po, kjo në parem, punon edhe moshkulli, punon edhe, edhe femra. Puna është përgjësi. Ska dushim këtu. Nëman, është përgjësi që ja ngarkon vetës, ose është përgjësi për balë dikujna, që e ja merë një punë me akry dikuj tjetër. E duke qenë se puna është përgjësi, edhe duke qenë që moshkulli është me i gatshëm të jetë në nivel të kryre se, të, se përgjësive dhe dëtyrave, Allahu e ka ngarkuar më te për moshkullin me përgjësi se sa femre. Dhe Allahu e ka obliguar moshkullin të kujdeset për shumë kategoritë të femre. Madje dje femres, Allahu i lartësuar nuk i ka kërku logari financiare. Pos nëse nuk i ka kërkan femre. Që kujdeset për ta po, atëherë, duhet ajo të kujdeset për veten. Mirë po për deri, sa ekzistojnë të afërmi të saj. Ka të afërmi të saj, femra nuk është e ngarkuar me përgjësi, dhe thot nuk është e obliguar të punaj, dhe nuk ka kur farë përgjësi e ndaj asë kujtë, këtë rast. Pse ndodhë kjo? Kjo ndodhë për rësuje se femra është kryuar për të bartë më pak përgjësi dhe për të i bartë disa përgjësi të, të cilat nuk mundet me i bartë, burri ose i bardh burri mirë po me shumë me shumë vështirësi sepse femra si femër kur është vajzë re kur është e pamartuar obligim me kujdes për ta financiarisht e ka baba Pejgamberi alayhi salatu wasalam thot kullukum ra'in wa kullukum mas'ul seseli si për juve o musliman jeni sikur i ngjani çobanit i cili është përgjegjës për, për kopën e vet kur e nxjerr kopën jashtë në kolosa, duhet me kthy ashtu qysh e kanë zjerë, dhe ma në numër, mirë po dhe duhet të ushqeja ta. E kështu që edhe, edhe njeri ju duhet të ushqeja ata që i konë në përgjësi, e kategoria e parë që është përgjësit dhe i janë femijet dhe, gru, dhe gruja. E, në këtë rast, vojzë asa është, vojzë, a edhe e pëmartuar obligim financiar në dajë saj ka baba. Pas taj kur martuhet, obligim financiar në dajë saj ka burri ma dje femra dhe nëse këtë rëshëgan pasunin për i babës, ose ka pasurit e vetën, ose ka rëg, ose punën, ma thënë ato nuk mund dhe të kërkush me detyru që me shpenzu dikën. Pos me vëllënetin e saj, mund, ajo, do më angrujen këtë rast, që në, në pajtim me burin, ose e, me pëlqimin e saj, të me investu në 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 shtëpi ose me me i bë me i kry e shtëpisë me rrugën e saj. Mirë, po, mundet me detyru dikush se detyron kërkush. Edhe pse kjo e para është më e mirë, do të thotë sepse mirë kuptimi, toleranca, bashkpunimi e i bashkëshortëve edhe financiarisht është shumë i kërkuar, madje i kontribon forcimit të lidhjeve bashkëshortore. Mirë, po, mundet dikush me i thon gruas se e ke obligim me sjell e paratë shtëpia me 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 me, me siguru ushqim veç mbathje banim burrit ja këta kusmund të kërkosh me detyrun islam. Pastaj nëse i vdes burri ose nëse e plakët burri dhe nuk është në gjendje më kujdes më financiarisht janë fëmit të cilët duhet të kujdesen për nonën në këtë rast. Ço do të thotë se femra në të gjitha e, fazat e jetës së saj është e liruar nga përgjësit financiare. Vetëm nësa ajo do në me ngarku vetëm, atëherë ekzistojnë rregullat e kësaj ngarkese. Mirë po, para prakisht, a ka ndonjë ngarkesë, a ka ndonjë obligim, nuk ka para Allahut të lartësuar. Ë, kjo është sa i përket e, obli, e, e obligu e femrës për, për punë. Mirë, duke unisur nga kjo, që e thamë herët, atëher puna e gruës nuk që nuk kërkuhet, mirë po dhe femra është mirë që të mos e engarkoj vetën me këtë përgjithësit, si të mos femra e martuar. Sepse femra e martuar, i ka disa obligime tjera, i ka disa përgjithësit tjera, të zahët nuk mundet me i kry askush. I ka përgjithësit edhe obligimin dhe i burit, i ka përgjithësit dhe i fmive. Wallahi, edhe nëse sielim ekipe të tëra, edhe nëse sielim institucion të, të tërë, me e kry punën e femrës në shtëpinë e saj është e pamundur. Edhe nëse i sjellim edukatore më të mira, edhe nëse i sjellim mësuese më të mira për të edukuar fëmijët, nuk kanë mundësi këta me ia dhëm ngjhenjet e nonës në ose dashurinë dhe afërsinë dhe gjocsin që jep nëna në fëmijës, e cila nuk paguhet s'ka çmim. Nuk ka çmim dhe këtë çmim e vlerësoni vetëm ai ose ai of meat e të cilëve janë edukuar larg kësaj ngrohtësie dhe në larg kësaj frime të nonës dhe të dhe dhe, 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 dhe baboj, po nons, të të babait, por sidomos nonës, të cilët janë të ftoftë në lidhjet dhe marrëdhëniet e tyre me prindërit. Janë të ftoftë, nuk janë shumë të të interesuar për ta, nuk nuk kanë ndjenja shumë të forta të fuqishme për nonën dhe për babën, për arsye se i, ju ka munguar kjo ngr, kjo ngrohtësi. Kështu që <clears throat> pavarësisht përgatitjes së femrës, pavarësisht nivelit të saj, pavarësisht gatishmërisë së saj për të punuar, prap fetarisht puna e saj në shtëpi mbetet puna me fisnike, me bujare, madje edhe e pa kompenzueshme. S'ka kush që mundet me kompenzu atë. Ëh, <clears throat> mirë po, nganjëherë ose në disa raste kërkohet nga femra që edhe ajo të jetë aktive në shoqëri, edhe ajo të jap kontribut në shoqëri, sidomos në disa aspekte dhe në disa pore të jetës të cilat nuk mund të imbulaj, ash, ashtu si që imbulan, si që imbulan femra. Dhe mu për këtë, mund të themi se femra e cila punon jashtë të pisë sësoj, punon për, për njërën për i tri arsujeve. Arsujeve e ponë është nevoja e femrës për vejtën e soj. Kjo mund të jetë krye familjore ose mund të jetë ndar nga burri, ose mund tjetë me burrë të vdekur, ose s'ka kush kujdeset për to, është e detyruar të punojë. Ne kë duhet të punojë patjetër. Sepse nëse s'punon ajo, prej nga ato shehet, prej nga të beshet, prej nga vendbanimit, prej nga qirat, prej nga fakturat me i pagu. Edhe pse një shoqëri e mirë, një shoqëri e marrë, një shoqëri e shëndosh, femrave të tilla do të duhet ju sigurante të ardhra të rregullt apo mujore vetëm e vetëm që ajo të mos ullet apo të mos e ketë këtë. Sidomos nëse është krye familjare, sidomos nëse është nën e cila rrit fëmijë pa bashkëshort. O shaqenia nuk do të duhet ta lindte të ç't punoj këfemr. Për për faktin se ajo ka mjaft obligime dhe ka mjaft probleme të tjera, të mos ja lëmë dhe këtë barr edhe kët problem e, në në supën e sojës, mirë po t'ja hiqim ne shoqëria. Po nëse nuk arrin shoqëria që më hiq ose për një arsye ose për tjetër, atëherë kjo femër punon edhe duhet të punojë. Mirë, po normal të punoj punë të ndershme, siç do ta përmendim më vonë. Arsyeja e dytë është ë nevoja e shoqërisë për femrën, ose për, për punën e saj. Ktu janë fushat e ndryshme. Uh, si kurse e kemi mjekësin, si kurse e kemi edukimin, uh, pas taj e kemi shkollimin e, e specialistët në fusha të ndryshme, të cilat mund të kontribojnë shumë mirë, më dhe më mirë se sa moshkulli në fushat e tyre. Ktu ë puna e femrës i bën ndër shoqërisë, i shërben shoqërisë dhe është e pa dhe pa e, e pa kompenzueshme. Madje edukimin e fëmijëve, sidomos atë të ciklit të ulët fillor, ë po vrehet edhe është dëshmu për që femrat po e bëjnë më mirë shumë se sa meshkujt. Dhe ma në në ciklin e ullët. Edhe po i ofrojnë dashuri më tepër, edhe po janë më të ofërt, edhe po punojnë më serjazisht, edhe po punojnë me përpikmëri, edhe po përkushtohen më tepër në punën e tyre, edhe krejt kjo po bon pas që në përgjësi po them, jo gjdo rast dhe që eqmirë, por në përgjësi puna e femrës si edukatore, si mësuese, sidomos në ciklin e ulët, ë të të fëmijëve po jep rezultate dhe suksese shumë më të mira. <coughs> por atë edhe është i pa zëvendësueshëm. Gjithashtu edhe në fushën e mjekësisë, por edhe fusha të tjera, sidomos fushat e mjekësisë, të cilat lidhen me onën intime të femrës, e që më miri e kupton edhe më miri e mjekon e femra femrën këtë rast. <coughs> Arsyeja e tretë e punës së famës së shtëpisë është monotonia. Do të thotë thjesht jo mbo monoton shtëpi. Nuk ka nuk ka nevojë për të ardha financiare, nuk është nëj, në, që e, e, e zotron ai profesion ose ka ndonjë dije që ka nevojë shoqëria për të. Mirë po, jo mbo monoton të shtëpia s'po rrihet. Duhet të punoj dhonë, kret po punoj. U zhbo trend, u zhbo mod me punë. Edhe hyn punë. Kur hyn punë pastaj ajo nuk mund të më në një punë e cila është Uh, punë që kërkohet përgatitje edhe aftësim uh, intelektual. Po ndonjë punë mesatare ose nën mesatare, që edhe rroga nënkuptohet se nuk është shumë e lartë. Pastaj uh, ndalja e saj për shtëpisë, fëmia, familjet e kanë kostën e tyre që dojn për kujdesje. Dojnë që erdhe, dojnë kur të mlidhen gjitha shpenzimet pastaj të shtëpisë që që bëhon si rezultat se nona gruja nuk është në shtëpi, atëherë del dy fish ose tre fish i rrogës të cilën e merr gruaja. S'është so më rëndësi kjo. Domthonë sipas këtij mentaliteti nuk është më rëndësi. Më rënsikë është me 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 njerëzit që edhe kjo është të punu e edhe nuk rën të shtëpia. Punon. Apo pse e nuk ja nuk ja vlen edhe dy tre rroga të tjera i harxhon si rezultat që ajo nuk është të shtëpia edhe kosto e shpenzimeve, për shkak të mungesës së saj nga shtëpia shumë më e larë se sa rroga që e sjell ajo, ja, në pa korrësi. Morrësi është që edhe un po punoj. Kret shoqet e mia po punojnë vetëm unë më u do për ty nëse. Von kështu është kjo më e dolan, kjo e fundit është e rrezikshme. Është e rrezikshme sepse nuk sjell rezultat. Sjell vetëm gatrrisa, sjell vetëm telashe, sepse në ditë do të bëjnë llogaritë. Edhe ne po harxoj, ti po e merr çet rrug, ndërsa trafiku i saj po harxojmë se ti si vjet shtëpia. Pastaj burri nuk ka mundësi që me nejtë të shpia dhe me i kry punët e gru, se dhe t'i dilë punë, sepse burri du të me dole punë. Edhe burri du t'a boj borën e, e punë, sidomos në këtë rastin ku është e panevojshme, ësht, e panevojshme pa total që femra me dalë edhe me punuja jashtë shpia, so, mirë, po me që është bo të dhe është bo mund, du t'me punu krejt edhe po punu e më Ama pse lodhët, pse hargjohët, pse s'ka kohë për burrin e vet, pse s'ka kohë për fëmin e vet, edhe kret këtu pa ndonjë nevojë. Pa ndonjë arsye të fuqishme. Ma këtu s'jan shumë rëndsi. Pastaj fëmia in, e, mungesën, mungesën e, mungesën e nonës të shtëpia, burri e mungesën e gruas. Këtu si rezultat pastaj edhe debatet herë janë të acarume, herë lidhja ftofët edhe vjen deri te ngatresa, ngatres pas ngatrese, ngatres nga pas ngatrese, edhe mundet me ardhe deri te perfundimi qe i vjen momenti gruas ose me zgjedh punën ose me zgjedh familjen, burrin e fëmit. Edhe disa për gradë pastaj me bençurinë e tyre që e kanë në thojza, e zgjedhin punën, e zgjedhin karrierën, së s'është më rëndsi jeta, nuk është më rëndsi jeta bashkëtorë burri, ose fëmia që të rriten edhe me babë dhe me nëndë në të njëtën shpi, nuk janë shumë në rënsi, mi po mas një kuhe kupton që gjithë kujt i ka shërby, gjithë kush ka përfitu për i saj, pos ata që kanë qenë më meritorit me përfitu për i saj, burri dhe fëmia nuk kanë përfitu. Që ka boni? E shkatëra jetën e saj, e shkatëra jetën e burrit, e shkatëra jetën e fëmive, të cilët edhe pse të gjallë nënën edhe babën o rritën pat dytë. Sepse nuk fëmija nuk do t'jen me babën, po nuk do t'jen as me nonën, se nona prapë punësht. Çka arritëm me kët? Do thon për, për atë është shumë e rëndësishme që ta bëjmë një llogari para se të vendos femra e punu jashtë shtëpisë. Nëse është e nevojshme punu, edhe ka nevoja serioze, se s'ka kush kujdeset për to, kjo do vonë kuptuat rosti saj. Nëse ka nevojë shoqëria për të dhe ka çka i jep shoqërisë është e kërkohet në fushën të cilën ajo është e shkolluar dhe avancuar kërkohet, gjithashtu edhe kjo duhet të ndihmohet dhe duhet kratë, të mbështetet sepse shoqëria ka nevojë prej Ndërsa nëse nuk e ka njënën për këtyn e dyjave, atëherë pse me dalë me punu? Atëherë pse, pse me ju dorëzu trendit, pse me ju dorëzu fjallëve të njerëzve? Edhe unë, veç unë une, une shpia, për rritë e shpia, krejt njerëzit për folin për mua që kjo së në gjënë punë, s'dim e punu, s'dim e punu, s'dim e punu, s'dim e dhe, unës, dhe jo, mirë, sepse din me u kujdes për fmit, din me i eduku mas miri, ku sot në kohën tonë të gjitha punët janë bërë të lehta, ndërsa puna më vështirë eron, ndoshta, e vështirë është bërë edukimi i fëmijëve. Vullai sfida më e rëndë, ndoshta sfida e kohës së sotit është edukimi i shëndosh i fëmijëve. Por atë ajo grua, ajo nonë e cila din me kry këtë punë, ajo është më e mençur. Ajo është më e shkaftë, ajo është më e zoja sepse po e kry një punë të cëllën, nuk mund të kry një shumit njërë, ma dje është sfida ma e ronë, edhe është problemi ku sët, me eduku fmi të shëndush, me eduku mirë, me, me, me qenë të lidhur, me i dosh prendri, me dosh të mësimin, me dosh të shkodhen, me dosh të mirë, me largu për të këqijave, që se edukimi, është bo sfide kohës. Pra të lomë për atë, lom atë nënë e cila arrin me e bo këtë me fmijet e saj. Edhe nëse nuk arrin asë tjetër. Të gjitha këto që i përmendëm, prap nëse ka vendos femra me dal prej me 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 punu shtëpisë, edhe për këtë janë dakorduar me bashkëshortin, edhe e ka përballuar bashkëshorti. ë <coughs> ose është për shkak ka dal me punu për shkak të nevojave që i ka ose për shkak të nevojës së shoqërisë për për rolin e saj dhe punën e saj, atëherë prap duhet ta kemi parasysh që kjo ë uh, që femrës ti krijohen mundësisht kushte për pun që si forme që të ruhet karakteri saj, të ruhet ndërshmëria saj, të ruh